Për disa ditë është vendi jonë është pushtuar nga temperaturat 9-0, nga reshjet e dëborës edhe nga ngricat. Për të marrë vesh më tepër, për të mësuar se si do të jenë kushtet atmosferike në ditët në vijim, do të lidhemi tani me sinoptikanen Mimoza Demiraj nga shërbimi meteorologjik. Zonja Demiraj, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se ju gjej në emisionin tuaj. Atëre, besoj, ajo që është në interes të të gjithve është edhe sa ditë do të vazhdojnë temperaturat 9-0 në vendin tonë? Sot pretendohet që ka qënë dita më e ftohtë e këti dimri, duke qënë se jemi në muajin e dytë, në ditët e fundit të muajit të dytë të dimrit, dhe sot janë regjistruar në të gjitha qytetet e vendit temperatura negative disa gradë 9-0. Temperatura më e ulët është regjistruar në dy qytete, në Korçë dhe në Peshkopi minus 13 gradë Celsius. Dhe në zonat malore, temperatura e mëngjesit ka varjuar nga minus 6 në minus 13 gradë Celsius. Në zonat e ulta nga minus 5 në minus 10, minus 5 është regjistruar sot mëngjesi në kryeqytet. Dhe në zonat bregdetare nga minus 2 në minus 5 gradë. Ku në Bregdet, temperaturën më të ullët e kishte qyteti i Bregdetari, Lorës, minus 5 gradë, Celsius si krye qyteti. Kemi të bëjmë sot me një mas ajrore e ardhur nga rajonet veriore të Europës. Janë rryma polare të cilat i hedhin mbi vendin tonë, pozicionimi i anticiklonit të ishujve britanik. Pretendohet që kjo mas të kaloj të të rriqet nga vendin ditën e nesërme, dhe t'ja lejë fundin një mas të tjetër, relativisht e ftoht, e ardhur nga rajonet veri perëndimore të Europës. Dhe pretendojmë ditën e nesër me të kemi përsëri dhe nesër dhe pas nesër, mot të kthjellët kryesisht, me pak vranësira në zonat malore veriore dhe veri lindore, por të kemi rritje të temperaturave të mëngjesit dhe të drekës nga 2 deri në 4 gradë Celsius. Dhe ditën e premte do të kemi përsëri një ndryshim mase, është një masë përëndimore, ardhur pra nga rajonet përëndimore, por dhe e lagështë. Në basi ditën e premte, ne do të prekemi nga reshjet e shiut, të cila do t'jenë me intensitet të ullët, kryesisht në zonat bregdetare dhe më pakat të qëndrore. Njëkohësisht, gjatë natës ditës së shumë, reshjet e shiut do të përqëndrojnë, kryesisht në pjesën qëndrore dhe jugore të vëndit, dhe do t'kemi në juglinje, gjatë mëngjesit të ditës së shtunë do të kemi edhe reshje bore me intensitet të ullët dhe lokalisht mesatar. Ndërsa ditën e djelë, fundjava pretendohet të ketë kushte moti të qëndrushme, mbasi pozicionohet një vëndin tonë në lerat e larta të presionit atmosferik. Ndërsa dita e fundit e këti muaj, pretendohet të filloj e këthjellët, por në mbazitën e saj dhe gjatë natës dhe fillimi i muajt shkurt, do të ketë reshje shiu me intensitet, mesatar në formën e shpëngatave, lokalisht suhin në pjesën veriore, por do të kemi dhe reshje bore me intensitet në veri-veri lindje dhe më pak në juglindje të vëndit. Do arri sasia e reshjeve të dëborës nga 30 deri në 20 cm. Gjithsesi, gjatë këtyre ditëve të mbetura të muajit janar, ne nuk do të kapim më vlera, do me thënë minus 13 gradë Celsius. Por, duke filluar që nga dita e premte, do të mbetet negativiteti i vlerave të mëngjesit vetëm në zonat malore, në minus 4, minus 6 gradë Celsius, ndërsa në Bregdet dhe në zonat e ulta, do të kemi temperatura minimale pozitive. Zonja Demiraj, përsa i përket reshjeve të dëborës, por edhe ngricave, a mund të bëjmë një parashikime dhe përsa kohë do të vazhdojnë ato? Në bazë të informacioneve që kam unë, ne japim informacione shumë të sakta, afatmesme, për një periudhë, do me thënë, 5 ditore, dhe me sa shikoj, do me thënë, dita e parë e muajit shkurt, do të hy nata e datës 31 dhe dita e pare muajt shkurt, do të hy me reshje me intensitet dhe kryesisht në veri dhe veri lindje të vëndit, reshje dhe të borës, do prekim mirë, do me të në të zona malore, veriore dhe veri lindore. Ndërsa i lindja, do të ketë reshje bore me intensitet të ullët.
Po përsa I përket kryeqytetit, si do të jenë kushtet e motit në vazhdim? Ditën e premte, pra tam në mbas ditën e ditës së premte, do të fillojnë rreshjet e shiut, do të jenë me intensitet ulët, do të vazhdojnë edhe gjatë natës së të shtunës dhe më pas do të largohen nga pjesa e qendrore e vendit dhe do të drejtohen pjesës jugore, ku rreshjet do të jenë dhe me intensitet mesatar në pjesën jugore, në formën e shtrëngatave, ndërsa në juglindje do të kemi rreshje bore me intensitet ulët dhe lokalisht mesatar. Ndryshe nga periu dhe perilindja e vendit, që do të kemi vetëm flokë bore, jo rreshje bore me intensitet. Zonja Demira, edhe një pyetje, ju na treguat pak a shumë se si do të jetë fillimi I muajit shkurt, por a kemi një parashikim të përgjithshëm të kushteve atmosferike gjatë muajit shkurt, presim vlera të njëjta kaq të ulta, presim rreshje të bore për gjatë gjithë këtij muaji, si do të jetë pak a shumë? Po, normalisht, duke u nisur nga eksperienca disa vjeçare, ne nuk mund të pretendojmë që dimri ka kaluar, do me thënë në muajin janar, mendohet që edhe në ditët e muajit shkurt, në 3-4 ditë të muajit shkurt do të kenë, do me thënë temperaturat ulta, gjithsesi, do me thënë do të vi, do me thënë rrymat ajrore do vinë duke u dobësuar drejt fillimit të një pranvere. E qartë. Zonja Demira, ju falenderoj për këtë parashikim dhe ju urojmë punë të mbarë. Faleminderit dhe miru dëgjofshin.